u prishmi si e ngusht. Mevlani flet për sherrin me Sabianin. Mevlan Shaba dhe Sabiani kishin një miqësi të ngusht me njëri tjetrin, madje bashkuan forcat edhe për disa projekte muzikore. Por para hyrjes së këngëtarit në Big Brother, shoqëria e tyre ishte krisur dhe kjo u vure nga ndjekësit e tyre. I ftuar së fundmi në një emision, Mevlani u pyet edhe për mikun e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në njëmi prej shumë vitesh dhe hyrje e tij ishte e papritur për mua. Nuk flasim prej kohësh, kemi patur një mosmarrveshje, është prehur ai. Më tej, gazetari aludon se mos Mevlani ishte shkaktari i kësaj prishje dhe kjo nuk u mohua nga ish konkurenti. Po mbase kam gabuar dhe unë. Nuk është se ja vendos fajin Sabianit, thjesht kemi pasur disa mosmarrveshje për punë, por që besoj kur të dali do t'i sqarojmë prapë. Thank you.